Gjithë opinioni publik është tronditur nga lajmi i vrasjes së 8-vjeçarit nga fshinji i tij. A mendoni se duhet të rikthehet dënimi me vdekje? Jena trondit, kur e kam pa mram nuk kam fjeton natën mram. Unë i baj thirrje shtetit shqiptar. Jo dënim, po vrarjen mes Shqipërisë edhe mi apre trupin e tij me thika grima grima, si me vran një fëmijë 8-vjeçar, a kena fëmijë tan sot? Kush kuim na? Unë s'kam fjeton të natë mëram, jam nanë. Unë nuk e kisha prit policinë kur dje, me morë mjerë stu, pe kisha morë e këpërë të ikën qafë, edhe i kisha fut krypën trupin e ti. Prapë se prapë i drejtohem drejtuar policisë të rëndë, të anë policisë Shqipërisë, vetëm varje, edhe prejërën qafë, edhe hildë trupin e ti natë sidë. Ajo është një thirë nga një nanë. Se të gjithë e kena një fmi, të gjithë e kena dikan, kena nipa, kena mesta, me pas frik me që fmi në shkollë të sëtë. Unë kam thyrë njësë mi, kam thyrë, shështë në një fmi, mos i lini vetëm ma. Dënimi i vdekjes nuk duhet kthehet, se si që ka Europa edhe ne. Se, po që ka normale rastet tira? Si që ka normale, shumë e dhimshme është, po që të bësh? Ai ka qeni smunë, të thushti, përse kanë izolu, po kush e di që do bënë tjetëri? Pa ka, e di kush e të punë. Kështu që taksirat. Dënimin nuk e di unë. Dënimin e di ato që merr me atë punë. Ah, më mirë më sa kishë zënë me gojë, është një akt makabër. E pash vetëm një idiot, një marr mund ta bëj këtë punë. Të merresh me një fëmijë të vogël 8-vjeçar, dhe sikur të ke bërë një gabim të thënë një fjalë ai është shumë e tmerrshme, A mendoni se do të rikthej dënimin me vdekje për këtë rast? Ah, po tishte për mua do ishte mirë. Për disa raste specifike, besoj se do ishte shumë e duhur. Besoj se drejtësia shqiptare mund të mbrojë një kriminal të kësaj kategorie. Është një çmenduri, po ta vetëm të kitë shkon në mendje. Çdo gjë është sipas peshës fajit. Dhe faji më të rëndë se ky nuk ka. Vjen mendja me mlujt, mos aqë keq më madje. Krim më i shëmtuar nuk ka. Ai davar, ia vrapa var. Nemi në Europë, edhe Europë thotë nuk ka. Nuk mund të ketë dënim kapital. Shqetsu jo unë, po kom shka mendje, dhe me lujtë mendë që njëri jo. Mija të që ndodhi. Ngushlimi i qupa, a isë nuk mund të ngushlohat. Zotë i qoftë me ta, dhe keqë. Edhe tani kam emocione. Jem gjysh, kam i tofë mi, një për mesa, e ju shafë. Edhe moshtë tu i flasë ku mi qenë gjyshi ju jo. Po, drecijet du të bëj punëve, pa qartë bëj drecijet, a i davarë.